Një plagosje me armë zjarri ka ndodhur në lagje me numër 17 në Durrës, në një lokal pas ditën e së entes. Adriane Televizion sjell imazhet e marra nga vendi i ngjarjes, ku shihen momente nga plagosja e ndodhur dhe më pas ndalimi i autorit të dyshuar dhe shoqërimi i tij në organin blu. Sipas informacioneve të policisë, ka qenë 31 vjeçari me inicialet AH, që ka qelluar me armë zjarri ndaj një 70 vjeçari me inicialet FP. Plagosi me armë zjarri një 70 vjeçar dyshohet pas një konflikti të çastit në një lokal në lagje me numër 17, tha policia e Durrësit. Falë reagimit në kohë, kapet në tentativë për t'u larguar dhe shoqërohet në polici i dyshuari. Policia gjeti në brendësi të lokalit ku ndodhi ngjarja dhe sekuestroi në cilësinë e provës materiale armën e zjarrit tip pistolet. Rreth orës 19:30 në një lokal në lagje me numër 17, dyshohet se si pasojë një konflikti të çastit, shtetasi me inicialet AH, 31 vjeç, banues në këtë lagje, ka plagosur me armë zjarri tip pistolet shtetasin me inicialet FH, 70 vjeç, banues në Durrës, i cili ndodhet në spital nën kujdesin e mjekëve. Falë reagimit të menjëhershëm të shërbimeve operacionale dhe shqiponjat, kapet në tentativë për t'u larguar dhe shoqërohet në polici për veprime të mëtejshme autori i dyshuar i ngjarjes. Ndërkaq, shërbimet e policisë kanë shoqëruar dhe një tjetër shtetas, konkretisht shtetasin me inicialet AT, 56 vjeç, që ishte bashkë me autorin e dyshuar të ngjarjes në momentin kur ajo ndodhi. Grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë kreu veprime në vend ngjarje për sqarimin dhe dokumentimin e plot ligjor të kësaj ngjarje.